Po në datën 25 prill te kutia votimit ne nuk falim. Do vlerësojmë skuadrën që punon, Edi Ramën dhe Partinë Socialiste për një mandat historik të tretë, do rrim të bashkuar, do fokusohemi ke puna. Do dëgjoni në këtë fushat çudira, do dalim që kemi qenë shok çer dhe me Escobarin, do dalin lloj-lloj çudirash. Për çfarë dhe sundoka që strategjia e Saliut. I ka funksionuar vitet 90. Hitha të helmin e vet, për çante veriun me jugun, për çante myslimanat me të krishterët, për çante fshatin me qytetin, i funksionojnë vitet 90. Po tani shqiptarët janë ftilluar të gjithë, kanë parë botë me sy, dinë çfarë janë lajmet e rreme nga lajmet e gënjeshtërta. Ata mund të mbjellin helm, ata mund të marrin portale, ata mund të paguajnë këto rrjetet sociale që vënë gjoba, ata mund të bëjnë çfarë duan. Ne socialistët të fokusuar këtë data 25, tek kutia votimit, shkojmë për një mandat tretë, që është mandati i rindërtimit dhe rimëkëmbjes ekonomike. Duaj që t'ju ofrojmë atyre mirëseardhje. Nuk ka asnjë problem nëse dikush ka qenë me bindje tjera nga tonat. Rëndësi ka që njerëzit reflektojnë. Nëse ka demokratë të ndershëm, të cilët thonë nuk mund t'jem me dikë që në opozit vë gjoba, nuk mund t'jem me dikë që në opozit lë protestën e rrugës kombit, lë protestën e astirit, lë protestat që nisë, sa po merë plaçkën e vetë të radhës. Dhe nëse ka demokratë ndershëm, si ata që janë bashkuar me ne, du t'i themi mirë se erdhët. Du t'i themi mirë se erdhët. Në qofë se ka lësist të ndershëm, si ata që janë bashkuar me ne dhe që po bashkojnë masivisht, lajmi pari mirë i kësaj fushate është Partia Socialiste në Maj. Lajmi dyti mirë është një parti familjare dhe një SHPK. E atyre që kanë 30 vite që bëjnë lëmë Shqiprin, po reduktohet kokoshi një thelë. Dhe shpartallimi i LSI-s është dorë një nga lajmet më të mira. Jo se ne i urojmë keq kujt, por nuk mund të ketë forca politike që në vitin 2021 marrin prokuror dhe gjyqtar që i ka përzënë vettingu objektet OFL-s dhe na i sjellin fushat për t'i futur në parlament. Kështu që nëse ka LSI-s të ndershëm, si ata që ne janë bashkuar në kohët e fundit, ju themi mirëseerdhët në një familje ku mbajmë këto vlera, ku kujdesemi për njëri tjetrin dhe ku nuk e kemi SHPK familjare, por një organizatë vullnetare, njerëzi që kanë pasion, për Shqipërinë. Kjo është diferenca. Edhe nëse ka, siç kemi pas, një prurje të jashtëzakonshme të komunitetit Çam Rogozhin, që është bashkuar me Partinë Socialiste, dhe atyre ju themi mirëseerdhët. Ne nuk do ta shesim kurrë detin. Në qoftë se ata e shitën me një firmë, ne e çuam në Hagë. E çuam në gjykatë kushtetuese. Pra e çuam tek drejtësia për të vendosur mbi mënyrën më të mirë për të ndarë pronat me fqinjet.